Mirë mëgjesi, sot do të kemi një vlog, do ju marrë me vete gjatë ditës time, në base 2 ditë, në base 3 të shohim. Si fillime, nisim e mëgjesin e sotëm, do të përgatis të rëshër me kosë, dhe mendoj që këtë mëgjes do ma përgatis Aiseli. Tani kemi talë për trek dhe do ham diçka të lehtë, mendojmë që të konsumojmë supë. Ambienti këtu është shumë relaksues, unë do t'ja u tregoj pak që ta shikoni dhe ju. Muzika është e lehtë, ka serenata, jam në Trilon dhe gjithmonë vi këtu sepse të gjithë e dim që Triloni është një nga perlat këtu në Pogradec. Unë do t'ju tregoj pak rreth e rrotull ka dhe rosa dhe mjelma. Ja, do t'ja u tregoj tani. Për momentin, na ka ardhur salata, kemi marrë një salat jeshile dhe patate, dhe ndërkohë t'ju tregoj pak se si mbesa ime i mblet rosa duke ju hedhur bukë. Sa të bukra janë. Ja, pra dhe supa me perime është gati, tani do ha pak supë me limon që të hidratojmë pak dhe shihemi pak më vonë. Pas drekës menduam që të vëmë në plazh, tani do t'ja tregoj dhe plazhin ku kam ardhur. Koha sot është ideale, është dielli, por është edhe pak freskët, kështu që është shumë mirë këtu tek plazhi. Pak më vonë do t'ju updatoj për gjërat e tjera. Ju tregoj pak tani një loj që bëja kur isha e vogël me petka, me këta gurat e kuq që janë shumë petkë, dhe i hidhja në liqen. Do t'ja tregoj tani se si funksionon loja. Wow, tre eri ku guri. Mësumi. Aiseli ka mësuar notin, Aiseli bëj pak not. Bravo, ajde dhe këte njerë. Diçka shumë relaksuese është ecja në breg të liçenit. Ne me Aiselin ecim shumë, kështu që jemi duke ecur tani dhe po na kënaq kjo zhurma e dallgëve të lehta. Tani në dark kemi dalë një xhiro nga liçeni. Kemi marrë dhe petulla me ketchup. Dhe kështu do të bëjmë dhe një ecje. Dhe është një darkë shumë e këndshme, relaksuese. Mirë mëgjesi, sot është ditë e dytë dhe unë kam dalë anës liçeni që të pi një kafe. Po shirë kafen dhe do i tregoj më vonë se çfarë do bëjmë. Për mëngjes do të ha një tost, e kam thekur dhe ka brënda salqiqe vudi. Ku është? Dhe djath guda. Dhe gjithashtu do të pi dhe lëng frutash, karot dhe portokall. Tani po ikim për në korç, mendoj që të shkoj tek 1.1 euro, ta bëj dhe unë këtë holin që është bërë shumë viral, dhe të shikojmë çfarë produkte do gjejmë, mbase për kuzhinën, mbase për make-up, dhe kur të kthehemi në shtëpi, mbase do ju tregoj dhe ju, jo mbase, por do t'ju tregoj dhe ju se çfarë kam blerë. Tani jemi rrugës, po shkojmë aty dhe më pas të shikojmë çfarë do ham dhe për trek, mbase qëndrojmë në Korç, nuk di asgjë, qëndroni këtu që ta kalojmë ditën së bashku. Këto pjatat e zeza që në kanë fantastike dhe vetëm për 1 euro 1, ja vlen shumë. Këto më pëlqen shumë.
Tani jemi ullu të restoranti Shën Dever. Doham të qka këtu, do t'ja të regoj pak më vonë qëfar kemi përësitur. Në po që tani do të shioj një lëng frutash, është lëng portokalli i shtrydur, sepse dhe vitamina C në këto kohë virusesh në bënë shumë shumë. Dua t'ju them që ushqimi është shumë i shijshëm, sallata ishte super e freskët, kjo marulja duket shumë e shijshme, dhe gjithashtu qoftja me sarcën e kostit kombinojnë shumë mirë dhe kjo qepa ishte shumë e ëmbël. E mos flasim pastaj për këtë bukën që është si kulaçkë e vogël, që po më shijon shumë, goftë mirë. Jemi në hyrje të pazarit të Korçës dhe jemi në një dyqan shumë të lezeqëm. Kemi marrë disa gjëra, shumë cute, këtë lëpirsen dhe këtë filxanin, I love Albania. Vajza që punon këtu, na i ka dhuruar dhe unë e falenderoj shumë, që e tampra. Dhe produktet e tjera kemi blerë të regojë pak bëzëllyçkën. Ja pra dhe bëzëllyçka që kemi një sëj. Për para se të ikim në Pogradec, po bëj dhe një gjiro. Këtu ka qenë universiteti im, këtu kam studiuar unë, me sa duket po shtohet një godinë e re. Dhe kam shumë nostalgji, sepse kam kaluar një kohë shumë të bukur të jetës time këtu. Dhe ndërkohë do të bëjmë dhe një gjiro këtej nga parku, dhe më pas do të nisemi për në shtëpi. Sa po kemi arritur këtu tek parku, dhe po freskohemi pak, është shumë freskët. Sepse aty tek pazari ishte goxha vap dhe t'ju tregoj pak zë ambientin këtu. Gjithashtu tek 1.1 euro mora këtë kakao në ftoft, të cilën do t'a shijojmë këtu dhe ndërkohë po shikojmë dhe këtë ambientin super relaksues dhe do dëgjohemi pak më vonë. Dhe ujin e mbushëm dhe tani do t'ikim në një këndë lojrash për fëmijë. Ja ku jemi sërish, sa po kemi arritur në shtëpi dhe do t'ju tregojmë se çfarë kemi marrë tek 1.1 euro. Si fillim do e nisim me disa produkte që ka marrë Aiseli. Mi trego pak Aiseli produktet e tua? Atëherë janë 10 copë fletore, janë të gjitha me kutia. Të gjitha këto pra shkuan 1.1 euro. Leverdis shumë sepse 10 copë i bie të jetë afërsisht 100 lekë të vjetra dhe mendoj që është një blerje zgjuar, tani fillon dhe shkolla dhe për ju fëmijët që filloni shkollë, mund t'i gjeni tek 1.1 euro, ne i morëm në Korçë, në hyrje të Korçës. Vazhdoj me diçka tjetër, është kjo dosja, Aiseli e zgjodhi me këtë kukullën, në shumë e lezeqme, me këto ngjyrka, të shumë cute, më pëlqen shumë, ti kësosh Aiseli. Do vazhdoj me produkte të tjera, këto janë për të ngjitur tek fletorja, ngjite në këtë formë pra që të vesh emrin tek fletorja. Dhe janë shumë copë, 50 copë. Vazhdoj me një blerje tjetër, me këto 100 euro, që ne kemi menduar të bëjmë një prank, do t'i hapim, dhe do t'i lëmë tek rruga dhe do shikojmë se kush njeri do ullet dhe do t'i marrë. Për shembull, ja do t'a heqim një, do t'a lem këshu të kruka dhe me dojtë të bëjnë do një prank, lini një koment nëse doni që ta bëjnë një video të tilë këtu në Pogradec, do jetë shumë fani dhe nga nga tjetër janë këto vijat që mund të mbash shënime, pra është taman blok, për nga kjo anë shkruan, dërsa nga kjo anë janë eurot. Kemi marrë dhe këto litset me ngjyra, sepse ne Aiselin do t'i bëjmë flokët njësoj modelet, pra do vendosim këto litset, do bëjmë disa pipi, dhe në base do t'ja u tregojmë pak më vonë, në base jo nuk e dim, nëse do t'i bëjmë, do t'ja u tregojmë.
Dhe këto ja vlejnë, sepse janë goxha, besoj 1, 2, 3, 4, 5, 6, janë 24 copë, se të shmëranë. Mora këta tamponët e pambukut për të pastruar fytyrën, pra për make-upin, thuhet se janë 100% pambuk, dhe janë 50 copë, mendoj që ja vlejnë, lexon vegane, të shohim. Pasi t'ju provoj këto produkte në një video tjetër, do t'ju them nëse më pëlqyen ose jo. Sot thjesht po ju bëj një unboxing të thjesht. Vazhdoj me produkte të tjera, mora këtë maskën për këmbët, do t'a provoj, është me vaj argani dhe me bajame, të shohim nëse ja vlen dhe kjo maska e këmbëve. Për fytyrën nuk doja që të rezikoja shumë, pasi unë e kam shumë të ndjeshme dhe nuk dua të fut lloj-lloj produktesh dhe nuk mund që të blija shumë produkte për fytyrën. Bleva dhe këtë maskën për sytë, pra këto kam marrë për fytyrën sepse kam pak frikë që të rezikoj dhe të provoj lloj e lloj produktesh në fytyrën time. Vazhdoj me një spray për duart. Është si disinfektus. Është goxha i mirë për ta marrë me vete, i vogël. Më pëlqeu shumë kjo blerja, duket shumë cute. Vazhdojmë me këto maskat për sytë, janë me gel, vendosen në frigorifer dhe vendosen për të freskuar sytë, i kemi hapur për t'i parë. Gjithashtu, këto letra që janë për fytyrën, por që normal nuk përdor letra për fytyrën pasi me kapin e heq me produktet që kam në rutinën time, i mora për të dalë, kur dalë që fshi duart, kur shkojmë që ham ose kur jemi për një kafe dhe të kemi pra në qoftë se do na duhen letrat e lagura për duart. Vazhdoj me një blerje tjetër, mora këtë foot balm, është një gjalp për këmbët, pra është krem për këmbët për t'i zbutur, dhe do t'a përdor pasi të përdor këtë maskën, pra do t'i përdor të dyja, për të zbutur themrat e këmbëve. Blerja tjetër është ky peshqir i vogël, që e kemi parë kudo në për video, a i se li gjodhi dhe një tjetër me dërkuc, edhe këtë me këtë kukullëm, tani do marim një tas me uj, do marim dhe gërshër që ta apim, dhe ta tregojmë këtu live se sa i madh bëhet peshqir, pra është kaq i vogël dhe sa i madh do bëhet. Ndërkohë që presa i selin, po tregoj dhe produktet e tjera. Në Zvicër, unë këtë produkt e gjej mbi 10 euro, vendosën buskuqe, lapsa, furça dhe kur e pash 1 euro, u çudita dhe e mora direkt. Kjo ishte një blerje që e doja se zbën. Dhe ndërkohë, na ka ardhur ai seli, na e ka sjell ujin. Ta hapim dhe atë peshqirin dhe ta provojmë. Tani peshqiri është kështu, unë do t'a fut të kuji. Bajti tese pak, sa ta apet ajo dhe unë të tregoj gjërat e tjera në tërko. Gjithashtu, bleva dhe një për hudhrën, në momentin që dua të gri hudhër të bëj brusketa, kjo është një pajisje shumë e mirë dhe për çmimin që kam, mendova që ta marrë sepse ja vlen, sepse dhe këto në Zvicër janë të shtrenjta mbi 7-8 euro. Blerja tjetër ishte ky tripodi, është shumë i këndshëm për ta mbajtur telefonin, pasi e kisha haruar në Zvicër sepse unë nisa shumë urgjentisht, nuk e dija që do udhëtoja, ishte një surprizë, kështu që mora dhe këtë tripodin për të vendosur këtu telefonin. Mund ta vendosësh kështu ose mund ta mbash dhe kështu. Dhe kjo më pëlqeu sepse për 1 euro është shumë lirë. Blerja tjetër është manikyri me xixa, meqense unë e kam një të tillë, këtë e mori ai Seli sepse i pëlqeu shumë që ne i kemi bër. Soj një soj, mund ta tregojmë? Po. I kemi me xixa. Dhe ai Seli do t'i luaj gjithmonë kur t'i fshihen thonjt. Tani të shohim peshqirin. Dhe figurën që ka do t'ja u tregoj njëherë unë, pastaj do t'ja tregoj ai Seli. Ai Seli do më ndihmoj që do mbaj dhe tasin. Dhe u hap. Mbaj pak këtë. Tu kemi qesen, kështu që nuk bëjmë pizë dhe nuk bëjmë me ujë. Ja dhe peshqirka është shumë, shumë cute. Do ta mbaj e selka për të fshirë doçkat, syçkat. E shumë e bukur, pëlqen? Sot. Kjo është dhe peshqirka, ky ishte dhe holi jon. Ne tani po vazhdojmë të mbledhim këto gjërat, mbase do kapim dhe flokët me ato lidhset dhe do të shihemi sërish më vonë. Tani është mbas dite dhe kemi dalë që të bëjmë një xhiro me park, jemi në Drilon dhe po ju tregoj dhe mrekullitë e Drilonit. Është një vend fantastik, mund të krahasoja me një parajs, është shumë shumë relax, gjithë shka është jeshil, qetësi, nuk di çfarë të them vetë se po shijoj këtë xhiron.
Tani është darkë, me shoqet e mia kemi dalë anës liçenit, është një kafe shumë e lezetshme këtu. Ne ju përshëndesim. Hi. Dhe të shihemi në ditën tjetër.